Ambasadorja Sërbe në Shkup ka pranuar notë proteste nga Ministria e Jashtme e Macedonis për shkak të përshirjes në incidentet të 27 shtatë prilit në kuvend të Goran Zhivljavevic, këshiltar në ambasadën Sërbe. Ministria e punve të jashtë të Macedonis ka bërë të ditur së është thirur në bised informative. Ambasadoria Dushanka Divljak divlja të cilës i është shprehur pak në aqësia dhe shqetsim për shkak të pranisë palejuar të diplomatit Sërbe në kuvend gjatë incidenteve të përgjakshme të 27 prilit. Kjo apë për involvimin e shërbimit sekret bia në incidentet në kuvend. Ministria e ashtë me Macedonis ka thirur ambasadorën sërbe në Shkup, të cilës i ka bërë notë proteste për përfshiren e Goran Gjivaljevic, këshilltar në ambasadën serbe në Shkup në incidentet e mbrëmjes së 27 prillit në Kuvend, nga Ministria e Punës së Jashtme të Maqedonisë bën të ditur se në takimin me ambasadorin e Serbisë në Maqedoni, Dušan Kadivjak Tomić, është shprehur pak kënaqësi dhe shqetësim për shkak të pranisë së parajuar të diplomatit të akredituar në Kuvend gjatë kohës së sulmeve në Kuvend më 27 prill, dhe është kërkuar shpjegimi detajuar për shkaqet dhe rëthanat dhe pranin e ti. Aktiviteti i tili personit në fjal nuk kontribon për përforcimin e besimit të ndërsjelt, si dhe për avansimin e mardhenive ndërfqinsore, Një kohësisht është është shpërur pritje se në komunikimin e mëtejm të organeve kompetente të të dy shteteve do të shpjeguen dhe konfirmojnë të gjitha rethanat për rasin dhe si rjedhoj do të meren të gjitha aktivitetet për katëse në pajtim me ligjet dhe të drejtën, dërkomtare e theksojnë nga MPJ. Ambasadorja Sërve si pas MPJs ka konfirmuar angazhimin për bashkëpunim dhe fshinjësi të mirë me së dy shteteve fshinje, dërsa janë të dhe qëndrimet dhe shpjegimet për deklaratat e mëtejmet të kremnistit dhe kretarit të rritë të servis Aleksandar Vucic dhe Ministit të punëve të jashme Ivica Dacic. Ndryshe, Goran Gjivaljevic është ishtë zëvendës drejtori Agencisë Informative të Siguris Sërbe AIS dhe zyrtar aktual në ambasadën Sërbe në Shkub tashme në mandatin e tret. A i hyrë në kuvent pas orës 20 me grupë e turmës dhe është drejtua drejtë savës plenare, ku akoma ishin deputetet e vëmëro dhe pëmnes. Goran Gjivaljevic në një deklarat për të vëtelma është arsuetuar se ka qeni pranishëm në kuvend pas dhe zyrtare që të shoste në incident, a kanë marë pjesë edhe persona nga Serbia, tifos ose ekstremist. Përshirja e diplomatit sërb hapë bëshime për involvime në shërbimit sekret bia në incidentet në kuvend, ashtu si që ndodhi në tentim atentatin në Maltë të zi, kuru tentua të vritej kreminisri Milo Gjukanoviqë.